Naftëtarët e Ballshit në ditën e tretë të grevës turist kanë marrë një vendim ekstrem. Ata nuk do të pinë më as ujë dhe nuk do të lejojnë të hyjnë më as mjekët në ambientet ku po zhvillojnë grevën. Nuk do. Refuzojnë gjithçka. Nuk do pranojnë mjekët. Nga nesër ju nuk do. Absolutisht. Nga sot, kur vendimin nuk ka më mjek tut na bëj vizita. As ujë, as mjek asgjë. Naftëtarët i kanë drejtuar mesazhe dhe kryeparlamentarit që është njerëz dhe deputet i zonës, ndërsa i kujtojnë qeverisë se ligjërisht merr përqindje në këtë uzinë dhe mund t'ju jap ajo pagat e prapambetura. Mos u bëj pal me hajdutin, na ndihmon nga hajdutët zoti Ruxhi, zoti kryeprokuror, zonja Balluku, të gjithë duhet të ndërhyjnë, mos bëjnë eksperimente me ne. Jemi shumë të indignuar krahasi shtetit i cili nuk po na përgjigjet kërkesave tona. Nuk duam diçka absurde, po do në dy gjerët thjeshta. Vazhdimësinë e punës dhe rrokët e prapambetura. Ky naftëtar ka patur shumë probleme shëndetësore dhe sërish duket i vendosur për të vijuar grevën deri në vetë flijim. Në hipertensionin, e kisha tensionin 8.6. Mjekët çfarë thanë? Më dhanë ndihmën e parë, më rekomanduan që t'ikja për në shtëpi, po unë jam i vendosur këtu bashkë me shokët e mi për dy kërkesat e tona, dhe do ta çojmë deri në vdekje. Një prej punonjësve të rafinerisë ka dalë nga greva pasi gjendja shëndetësore u rëndua shumë. Vendin e tij nuk e la bosh një prej kolegëve. Zotën Thoj Alket Osmani, ka të probleme shëndetësore, edhe unë jam dakord ty në vend atit. Përgjatë gjithkohës jashtë ambienteve të rafinerisë të naftës, qëndrojnë me 10 punonjës që mbështesin grevistët. Ata janë të gatshëm të zvendësojnë në rast nevoje bashkëpunëtorët e tyre, që prej 3 ditësh janë futur në grevë urie.